Doktoreshë Fjoralba Dervishi, Bijë e Lushnjes, votojeni Fjoralbën, nuk ka pas Lushnja më të mirë, përfaqësoni me dinjitet, bijën tjetër të Lushnjes, profesore Eda Saulin, votojeni Edën, u kemi sjellë më të mirët, nuk ka më të mirë. Inxhinier Azmer Duleviç, djalë nga Fieri, votojeni inxhinierin, se punon e jeton me dinjitet, nuk ka më të mirë. Sekretari jonë organizativ, Erion Muska, djalë nga Fieri, mbështeteni Erionin. Patrik Çokun, nga Divjaka, sipërmarrës, djalë i talentuar, mbështeteni Patrikun, kemi marrë më të mirët. Greta Kaso, dentiste, është bijë e Lushnjës, e martuar në Elbasan, Indritin, e keni fermer mes jush, i ka duart me kallo, se punon në fushat e Myzeqesë, mbështeteni Indritin. Gert Goriçanin, djalë nga Roskoveci, punëtor i ndershëm, qytetar i mirë, një logitin, faleminderit.